Në muaj dhe fundit vitit 2013, në një nga daljet e para publike, kemi denoncuar legalizimet abuzive të bëra dhere në atë kohë. Në atë kohë ju bëthiri institucionet e ligjës batuse që do të kishin të gjithë mbështetjen tonë për të rehetuar rreth këtyre legalizimeve abuzive. Situata e ndërtimeve pa leje në zonën e Unazës Madhe nuk bërë gjë tjetër veç se vuri edhe njëherë në dukje shfrytëzimin politik dhe talljen historike me hallin e këtyre banorve. Në zonën e Kasharit, përgjatë gjithë 8 viteve të qeverisjes 2006-2013, janë bërë gjithsej 49 legalizime në të gjithë zonën e Kasharit. Dhe nga këto 49 legalizime, 40 janë bërë vetëm në periudhën mars-shtator-2013. Legalizimi fundit i asaj qeveri është bërë në datën 10 shtator. Në datën 11 shtator është betuar qeveria e re. Fenomeni legalizimeve në tokë me pronar, kategoria më dhimbshme dhe më revoltuese e këtyre legalizimeve është ajo e legalizimeve në troje me pronar legjitim. Ligji i legalizimeve 2006, që është ai mbi cilin dhe ne sot punojmë, kërkon ndërprerjen e procesit të legalizimeve të këtyre ndërtimeve, kur trualli ka pronar dhe kur bashkia përkatëse ka studime, aty parashikohen studime me mbi 8 katë. Në atë kohë ka qenë fuqi plani rregullues i zotit Basha, i cili përgjithsisht të gjithë zonë atë zonë e parashikonte me ndërtime të larta. Fenomeni tjetër i mbledhjes parave dhe i mosbërjes së legalizimeve. Në shumë raste jemi ndeshur me fenomen kur qytetarët ju merreshin parat për parcelën ndërtimore, parat e tokës, dhe edhe kur dihej qartë që aty nuk mund të bëhej legalizimi. Prapi kthehem të shkuarës, në 2013 dhe 2014 ne kemi denoncuar një masë për 67.000 ndërtimesh, në të cilat ishin marrë parat e tokës, nuk ishte bërë legalizimi, dhe parat kishin shkuar në buxhet shtetit, dhe tani qytetarët gjendeshin thjesht që kemi paguar parat dhe nuk na bëhet legalizimi.